Ligji i ri për asistencë sociale konsolidon reformën e nisur në skemën e ndihmës ekonomike duke hequr tavanin e pagesës së ndihmës ekonomike. Heqja e tavanit prej 80.000 lekë do të cilë mundësi për rritjen e masës së ndihmës ekonomike për familjet më në nevojë dhe familjet me shumë fëmijë, u shpreh ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Gjatë prezantimit të një projekt ligji të ri të asistencës sociale në Komisionin e Shëndetësisë në Kuvend, duke theksuar se reforma deri tanishme ka hequr kriteret përjashtuese për përfitimin e ndihmës ekonomike, ngriti sistem të digitalizuar pikëzimin për të targetuar familjet më të varfra duke shmangur abuzimet. Manastirliu tha se ligji i ri lehtëson akoma më shumë qytetarët për të marrë pagesat në kohë. Projekt ligji i ri për asistencën sociale shmang burokracitë, siç është miratimi i listës së përfituesve nga këshillat bashkiak, duke hequr një hallk të panevojshme tani më që sistemi është i digitalizuar. Aq më tepër që mosmbledhja në kohë e këshillave bashkiak shpesh sillte vonesa në marrjen në kohë të pagesave të ndihmës ekonomike, vijoi Manastirliu. Ndërsa këshillat bashkiak do të vendosin për kriteret dhe listën e përfituesve nga fondi 6% që kanë në dispozicion për familjet që nuk përfshihen në skemën e ndihmës ekonomike. Projekt ligji i ri për asistencë sociale parashikon kufizime në kohë të qëndrimit brenda skemës së ndihmës ekonomike me qëllim për të nxitur përfituesit në moshë aktive pune, por të integruar në tregun e punës nëpërmjet ofrimit të mundësive për punësim dhe formim profesional. Në projekt ligj parashikohen gjithashtu edhe arsyet kur një familje përjashtohet nga skema e përfitimit të ndihmës ekonomike për 6 muaj deri në 1 vit, që nga deklarimi i rrem deri te refuzimi i punës së përshtatshme për personat në moshë aktive pune. Projekt ligj i ri asistencë sociale përfshin edhe dy programe të tjera sociale, më konkretisht programi aftësisë së kufizuar dhe bonusi i bebes. Ky projekt ligj parashikon sistemin e ri të vlerësimit bazuar në modelin biopsikosocial të aftësisë së kufizuar për përcaktimin e pagesave cash me ekipin e vlerësimit multidisiplinare të përbëra nga mjek dhe punonjë social, tha Manastirliu. Përfshihet në ligjin e ri të asistentës sociale dhe programi i bonusit të bebes për çdo të përsalindur me 40.000 lekë për fëmijën e parë, 80.000 lekë për fëmijën e dytë dhe 120.000 lekë për fëmijën e tretë.